Doja Kodheli është informacioni zyrtar I Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Pra ju deri tani keni arritur të fitoni 273 vota dhe janë numëruar 92 kuti. Jo, po e dëgjoja me vëmendje kolegen. Në fakt më rezulton diçka nuk shkon midis votave për shembull të kolegut Xhafaj, lexuat 1900 qoftë zgaboj në një kohë që kolegu Xhafaj I është hapur njësia 10 ku ka pasur në besoj 2670 ose 2800, nuk di tani t'ju them saktësisht, kështu që nuk e di këto ishin votat. Atëherë edhe njëherë marsi në lidhje, ju lutem, për ta saktësuar këtë. Jashtë njësisë 10, sepse ka diçka që nuk shkon. Kjo është e para. E dyta, Ta pyesim Marsela Karapanço, Marsi e dëgjove zonjën Kodheli? Jam me sakt. E kërkova të ndërhyrje Nola, po është e drejtë ajo që thot zonja Kodheli, sepse në këtë pasqyrë të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve nuk është reflektuar databaza e votave të fituara në njësi numër 10 ku është bërë projekti pilot. Të dhënat janë për qendrat e numërimit që numërohen manualisht nga grupet e numërimit dhe janë reflektuar në të dhënat e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Në mos gaboj zoti Xhafaj në njësi nr. 10 kishte diku te 2700 e pak vota, ndërkohë që Partia Socialiste në total kishte një vlerë prej 6000 e disa vota të mbledhura nga njësia 10 projekti I pilotimit. Sigurisht atje ka edhe disa vota për zonjën Kodheli, por këto që unë citova nga databaza e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve përjashtojnë votat e marra nga njësia nga projekti pilot I njësisë nr. 10. Okej, shumë faleminderit për sqarimin Marsi. Të lutem. Jo, pastaj po shikoj edhe diçka tjetër, për te sqarimi të drejtë që bëni, që herë si gjithsesi nuk do tjetë më I madh se sa 10.000 vota, është kjo është e shkruetur në kod. Për te gjithë logaritjeve, si mbas formulës, që sa vënde në listë mbush partia dhe pastaj mbasi partia mbush vëndet në listë, fillohet me logaritë tjera. Që do të thotë që në qoftë që vetëm për partinë është votuar në gjysmën e rasteve të votave që Partia Socialiste ka marrë në total, gjysma është vetëm numri 12, atëherë fillon e mbushet koshi I numrit 1, pastaj çfarë derdhet mbush koshin e numrit 2 dhe kështu me radhë. Por nuk e mbush 100% koshin, sepse nga partia përfitojnë edhe, nuk di t'ju them, nëse përfitojnë të 36 kandidatët në listë apo deri në një pikë caktuar. Kjo është një formulë që llogaritet bazuar tek ekspertët. Po për te këtyre llogarive të numrave që për momentin unë nuk besoj se janë të rëndësishme, sepse kjo varet edhe kush ka avancuar në numërimin e votave, me të drejtë zonja Balluku është në listë kryeson, sepse ka filluar është hapur kombinati më parë, ose njësia 6 të ndryshe. Kjo nuk do të thot pa tjetër që ajo shifra që kam rritur Belinda është e konsiderushme dhe është për shumë për të respektuar. Gjithsesi, ju ndërkohë keni marrë deri tani 273 vota zonja Kodheli. Po, plus 187 që ka marrë në njësinë 10. Çfarë pritshmërish keni ju? Sepse secili nga kandidatët ka bërë një për llogaritje vetë. Unë ju them, kam pasur një në moment nuk di t'ju them sepse është një qendër e hapur diku, një qendër e hapur diku, kështu që duhet detyrimisht të priten më shumë se sa 24 orë për të kuptuar trendi dhe për të kuptuar nëse pritshmëritë e mia me çka shihet në kuti për afrojnë. Ajo që mund t'ju them është që unë kam pasur një pritshmëri rreth 130 e sa 120 vota në njësin 10 dhe kanë dalë 187, pra është e I kaluar diçka me në mënyrë të konsiderueshme krahasuar me totalin. Qartë, po. Ndërsa për njësit e tjera duhet të presim, kështu që ne thjesht presim të qetë. Duhet të presim gjithë të qetë. E fundit, fare, kush është fundi? Pra, çfarë pritshmërisht keni ju? Sa vota keni për llogaritur ju se do të fitoni si kandidatë? Ju them të drejtën, nga pritshmëria që kam pasur në njësinë administrative të Farkës, nuk kemi mbritur atje ku pritshmëria ishte, kemi marrë më pak si parti flas gjithmonë. Që nuk ditë ju them përpasoj ullet edhe numri I votave për kandidatet, se ajo shkon a pari patëm, francezet pra shkon në mënyrë, në respektive, por
unë personalisht kemi dalë mirë në njësinë 13, që janë dy njësitë që unë kam administruar si deputete. Qartë, po. Edhe besoj që nuk do të ketë surprizat të mëdha, por në kalkulimet e mia unë duhet ta kapërcej Hersin, ashtu siç edhe kam thënë që do ta kapërcej Hersin. Pra ju do ta merrni mandatin e deputetit zonja Kodheli, edhe pse renditeni e 21-ta në listën e Partisë Socialiste kjo, për Tiranën. Po kjo ka qenë dhe ideja, kjo ka qenë ideja. Ideja ka qenë që jo, ju që i keni më gjatë në politikë, që keni shërbyer më gjatë, normalisht duhet të mos jeni të privilegjuarit në thojzat të sotmit edhe të mund të shtyni më shumë. Kjo ka qenë dhe logjika dhe kjo do vazhdoj të jetë. Kështu që unë do kisha shtyrë kudo që të isha, në cilindo pozicion, por fakti që e kam pranuar me qetësi madje tregon që jo, unë e kam pasur për dhe e kam patjetër. Për ndert jam në listën e Partisë Socialiste. Në cilindo pozicion që të jem. Edhe 21-ta. Edhe 21-ta është gjithmonë der. Nëse ju nuk e fitoni mandatin e deputetit zonja Kodheli, do t'ju vinte keq? Dhe kujt do t'a faturoni? Jo, nuk besoj që do të më vinte. Jo, nuk më vjen keq. Mua nuk më vjen keq për zgjedhjet e mia. Nuk madje nuk i rikthehem, nuk jam një natyrë që më vjen keq për gjërat. Kështu që jo, unë e kam bërë këtë me bindjen që jam duke bërë gjën e duhur, jam duke dhënë mesazhin e duhur tek njerëzit. Ne nuk mund t'i themi po gjërave vetëm kur jemi në pozicione të privilegjuara. Ne duhet ta bëjmë atë edhe kur jemi në pozicione jo të privilegjuara. Madje ky është mesazhi që duhet t'jepni të gjithë normalisht. Edhe jo, nuk do të vinte keq. Unë do të vazhdoj të jem një person aktiv në politikë. Edhe për gjatë, besoj, për aq kohë sa mendoj që mund t'i jap akoma shoqërisë. Nuk do të largoheshit nga politika? Jo, nuk do të largohem nga politika. Po kujt do t'ja faturonit këtë, nëse gjithmonë nuk e merrni? Pa dyshim vetes, pa dyshim taktikës që është përdorur për të, në base për të kërkuar më ndryshe votën. Po, unë kam besuar fort tek reputacioni im personal, kam besuar tek njohja që njerëzit kanë, ndaj meje. Gjëja që më ka shqetësuar në këtë fushat, në fakt është një tjetër, është koha e shkurtër me cilin njerëzit, qytetarët janë njohur me ndryshimet e kodit zgjedhor, me atë letrën e fletën e votimit, dhe kjo normalisht ka bërë, siç dhe unë e parashikova, siç mund ta kenë parashikuar shumë të tjerë normalisht, që të dilin shumë fleta të pa vlefshme. Në zgjedhjet e 2017-s, në qoftë që zgaboj, ka pasur vetëm 30.000, rreth 30.000 fletat pavlefshme. Kemi mbritur, në qoftë që se kam të gabuar informacionin, afër 100.000 fletat pavlefshme. Dhe 100.000 fletat pavlefshme janë në fakt vullneti i 100.000 vetave, apo i përkthyer ndryshe në 9 deri në 10 deputet. Kështu që kjo sigurisht... Kjo erdhi sepse në fletë votimi mungon të emri i kandidatit, jo, apo... Jo domosdoshmërisht. Unë për çka kam dhe eksperienca të tjera në vende të tjera, që kanë sa herë që bëhen ndryshime të kodeve apo të sistemeve, tentohet që njerëzit të sqarohen gjatë edhe kohë shumë më përpara, nëpërmjet medjave apo nëpërmjet mënyrave të tjera. Ne e kam thënë që në fillim, nuk ka qenë absolutisht e mjaftueshme koha kur ka dalë fleta dhe kur është bërë ditur se si do të votohet. Vetë kur është miratuar, kur janë miratuar ndryshimet në kod, nuk është pasur parasysh se si do të ishte fleta dhe se sa e thjesht apo e vështirë do të ishte kjo për njerëzit. Është menduar që politikisht ne duhet të kemi një ndryshim, të cilin e bëm, por se si do zbatohet kjo vendimarje konkretisht, ka pasur vështirësi të cilat në fakt janë përkthyer edhe në pavlefshmëri vote. Gjithsesi, kjo është një gjë që sigurisht i ka penguar shumë kënd që të mund të votojë atë që duhet, apo ka penguar apo ka favorizuar dikë. E kuptoj. Po ju them, nuk e di. Në disa vende që kanë paka shumë të njëjtin sistem, nuk ka kandidat me numrin e partisë. Sepse presupozohet që në qoftë që ti je një numër me numrin e partisë, ti je një person i favorizuar. E kuptoj. Të paktën në disa vende ndodh kështu. Pra nuk duhet të kishte, po them, numër 6 në listën e LSI-s, nuk duhet të kishte numër 9 në listën e PD-s, nuk duhet të kishte 12 në listën e PS-s. Kjo është një arsye. Pastaj arsye ka nga më të ndryshmet, po gjithsesi unë arsye do vazhdoj të shikoj tek vetja më shumë se sa të gjitha këto që tham bashkë.
Bëjmë një analizë të rezultatit të zgjedhjeve të Erzmia Kodheli. 74 mandate mori Partia Socialiste në këto zgjedhje, 59 Partia Demokratike, 4 LSI-a dhe kemi edhe PSD-n me 3 mandate. Për ju ishte i pritshëm ky rezultat? Apo prisnit më shumë, më pak? Shiko, është e thjesht sot që i ke këto mandate në xhep të thuash që po ka qenë i pritshëm. Por besomni, unë them po ka qenë i pritshëm. Unë jam një njeri, nuk shquhem për optimizëm të madh, jam shumë në këmbë në tokë, jam gati-gati skeptike disa herë. Kam thënë që do të marrim 18 vota, 18 mandate në Tiranë. Dhe i morëm. Edhe morëm 18, në një kohë që shumë kusht është të do marrim 19, 20, apo edhe 21. Mbase këtë e bën eksperienca. Besoj, ka të bëjë edhe me eksperiencën. Po nga ana tjetër, ne kemi pasur disa surpriza të këndshme, po të vogla, jo që nuk i kemi pritur. Kështu që, jo, unë kam besuar, menduar, logaritur, që do të merim të pak të në 73. Fakti që kemi marrë 75, sigurisht më nga zëlen. Kam që në bindur në fitoren e Parti Socialiste. Absolutisht e bindur. Ka ndërkohë një rritje Partia Demokratike me 59 mandate, ndërkohë LSI-n e kemi në këto nivele, 4 mandate në rang kombëtar. Pse mendoni se kemi këto shifra? Pse këto zgjedhje prodhuan këto shifra? Ka një logjik normale që Partia Demokratike të rritej. Mbas 4 vitesh në opozit, sigurisht që njerëzit kanë kërkuar, të paktën ata që janë djathtas, kanë kërkuar ndryshim. Nuk ka qenë mundur, ka shumë arsye, mund të bëjmë analiza pa fund, lidur me arsye që pse nuk ja kam rritur, por besoj që nga leadershipi dhe deri tek arsye të tjera, janë absolutisht brënda aty. Arsye janë të gjitha brënda, arsye nuk janë tek Partia Socialiste. Partia Socialiste ka bërë punën e vetë, ka pasur një mandat të vështirë për të marë, sepse është një mandat i tretë, pushtetit konsumon, këto janë fjalë që thuen rëndom, por në fakt ndodhë, por ka pasur të gjitha shanset dhe mundësit që të mund të dilte në breg ashtu si shduhet. Nuk ja kam rritur dot edhe arsye du t'i shikoj tek vetja. Besoj që votat jo të Parti Socialiste kanë që aty në shumic mbase ka marrë nga LSI-a, vetë Partia Demokratike, sepse shikohet LSI-a që ka një rënje nga 19 në 4, kuptohet rënja është e madhe, është e konsiderueshme. Po gjithsekush besoj që duhet dhe mund të bëj analizat e veta pa drejtuar gishtin të tjetër kush. Nëse vazhdojmë të bëjmë këtë, besoj që nuk do të mund të rikuperojmë për të ardhme, sepse sot është feta kompli, sot fakti është aty, thjesht Partia Socialiste ka fituar 75 mandate, historia mbyllet këtu, ne do vazhdojmë qeverisin për herë tretë. Monika Kryemadhi deklaroi se e gjitha kjo që ndodhi vjen si pasojë një manipulimi industrial, dhe kjo ishte dalja e parë zonjës Kryemadhi pas të dielës. Si e gjykoni ju këtë zonjën Kodheli? Shiko, unë nuk e di çfarë do të thotë manipulim industrial, mbase nuk e kuptoj drejt këtë batut, por jo, unë besoj që qytetarët e kanë votuar Partinë Socialiste. Ne kemi një rritje relativisht të vogël, në qoftë që nuk më gabon memoria, kemi një rritje diku tek 0.5% e totalit të votave që kemi marrë në 2017. Pra, të marrësh vota më shumë, mbasi ke konsumuar 2 mandate, është historike, është mbreslënëse. Kështu që ne kemi ditur të menaxhojmë shumë mirë, shumë çka, 2 vite shumë të vështira, edhe për vende shumë herë më të zhvilluara, edhe me potencial më të madh ekonomik dhe me demokraci më të zhvilluar se sa jona. Kemi ditur këtë ta bëjmë mirë, madje shumë mirë në disa raste, edhe për këtë padyshim që jemi shpërblyer. Por sigurisht që kjo ka të bëjë edhe me përfaqësimin, me leadershipin, me kush ka qenë në listë, me si është qasur e gjithë fushata. Ju e dini më mirë se unë, shumë çka duhet të ndodhë në mënyrë që ti të marrësh një mandat tjetër apo të marrësh ato vota që merë. Besoj që kjo nuk është, unë nuk japë mënda skërkujt, por unë mendoj që jo, gjithse kush duhet të bëjë analizën e thellë të vetes të qasjes politike edhe të asaj që ka bërë deri më sotë. Edhe kjo do t'ishte rasti pa tjetër edhe i LSI-së.
Po si politikane ju pyes tani, jo si e Partisë Socialiste, si një politikane e cila e një mirë situatën zgjedhore se ka vite e vite në politikë. Nëse i bëjmë një analizë, çfarë mendoni ju se penalizoi LSI-n? Çfarë ndikoi retorika e presidentit Republikës për keq tek ky rezultat që prodhoi LSI? Shikola, unë besoj që retorika e tepruar politike në vend përkthehet në vot kundra, kuptoj, si politikane tash, si qytetarë po të doni. Ne duhet të largohemi nga retorika e fort, e gjuhës ashpër, boshe. Ne duhet të veprojmë ndryshe, të bëjmë gjëra që janë të prekshme për njerëzit. Njerëzit kanë filluar të jenë më pragmatist dhe më oportunist se sa që kanë qënë më parë. Kjo nuk do të thotë që, kjo nuk do të asgjë të keqe. Oportunizmi, pragmatizmi dhe idealizmi kanë ndëjtur gjithmonë, dikush në histori ka prelevuar e para, pastaj e dyta, pastaj kanë qënë barazim. Pra, kjo është dialektike. Ne duhet të largohemi. Pse? Gjykimin e kam timin, nuk e kam të një politikane, pa tjetër, po dhe një qytetarit këti vëndi. Ne jemi shumë pak për të qënë balë për balë njëri tjetërit në këta ashpërsi. Ne du t'jemi në kratë njëri tjetë, jemi shumë pak ne për të qënë për të bërë armishë. Këshu që sidomos kur flitet për momente kyqe të historisë. Si që të kanë qënë momente kyqe kur ne kemi ditur të jemi në krahë, të mbase një force politike aso kohës dhe një qeveri që nuk e ka merituar, si që kanë qënë në gjarët e Gërdecit 15 ditë për para marrës së ftesa pranimit të Shqipërisë në NATO. Pra ti në momente kyqe historike duhet të dish të jesh lideri, udhëheqësi i vendit, duhet jesh pjesë e suksesit, pamarsisht në qëfar karrige ullesh dhe qëfar force përfajson. Nuk vë gishtin të asë kërkush në këtë rast, vë gishtin të gjithkush që retorikën e fort politike e përdor vënde pa vënde, e përdor atje ku nuk është e nevojshme, ndërkoj që ne duhet kemi një qasë, se, shiko, bota ka retorikë të fort politike edhe në vëndet të zhvilluara. Ka disa vënda ma dje që e kanë shumë të ashpër debatin. Marim Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Por atje sistemi funksionon në një mënyrë tjetër. Nërsa sistemet tona u prishën themelet qofte dhe me një batut të një prej liderave. Kështu që ka një... Sistemet tona janë në themel, janë akoma fragile. Janë akoma të reja në krijim. Kështu që nuk afektohen shpejt ndaj retorikës politike apo gjuhës fort që përdoret. Ndaj dhe ne nuk mund të kemi shëmbuj të vëndeve që i kanë të forta institucionet, por ndërko përdoren dhe retorikës fort politike qoftë kjo dhe gjatë procesit të zgjedhor. Kështu që kjo unë besoj që deri dje mund të ketë funksionuar, ka pasur gjuhë të fort të ashpër politike në vite nga leadership të tjera, nuk po përmëndim këtu emra, dhe është penalizuar opozita asaj kohë dhe është fituar sepse ne kemi parë këtë liderin e fort që ka gjuhë të fort. Sot gjërat kanë ndryshuar. Populli është bërë më pragmatist, qytetarët janë bërë më kërkojnë gjëra më konkrete, kështu që duhet të ndryshojë edhe qasja politike. Dhe unë kam kuptuar në këto zgjedhje që në qoftë që ne nuk do të vazhdojmë me këtë historinë e debatit të fort politik pa sens dhe pa kuptim, ne do të largohemi për çdo ditë më tepër nga njerëzit që do na votojnë. Kaq që thjesht kjo është në gjykimin tim sigurisht. A do të ishit pro ju zonja Kodheli një koalicioni me bazë të gjerë pa kufizime? E kam thënë edhe diku tjetër, po. Përgjigjja ime është gjithmonë absolutisht. Un jam, shiko, fjala koalicion është një fjalë e artë. Dhe nuk është një pazar. Nuk dha shikoja kur të tjilë, po t'ishte e tjilë, nuk do t'ishte nevojshme. Në këtë rast, nuk do t'ishte se socialistët të kanë 74 mandatë. Sigurisht. Për shte do t'i duaj atër Shqipëris një koalicioni tjilë? Do t'i duaj për t'i dhe një mesaj më spari vetës, po dhe të tjerve, që Shqipëria mund të bëhet edhe duke punuar bashkë, pavarësisht pozit-opozit. Dhe kjo nuk është një gjë që unë e them, kjo nuk është një patetizëm nga ana ime. Unë personalisht, në pozicionin e kryetares Komisionit Politikës Jashme, kam udhëtuar dhe kam takuar homolog gjithmon me dikë nga opozita pranë. Sa gati-gati shpesher dikush çuditej, sepse thoshte ju të tjerët vini, o vjen pozita, o vjen opozita. Dhe nuk ka qënë ky rasti im asë njëherë.
Pra nuk them një gjë që po e them se duhet ta them dhe nuk e kam bërë vetë. E kuptoj. Jo, koalicion mund dhe duhet të ketë sidomos në momente kyçet historisë, siç është në fakt ky vit. Ku presim, mbas një muaj, sa nuk e di tani ti bëj llogaritë, se më kanë humbur llogaritë për shkak të zgjedhjeve. Ku presim, mbas një muaj ose dy muajsh, tryezën ndër qeveritare për të marrë një përgjigje finale pozitive për hapjen e negociatave. Çfarë do ta frenonte në gjykimin tuaj Lulzim Bashën për të thënë një po ndaj ftesës që qartazi bëri Edi Rama në fjalimin e mbajtur dje në sheshin Skënderbej në fitoren e socializmit. Po besoj që zotëria është mjaftueshmërisht inteligjent për të mos u penguar nga tensione, presione apo rryma të brendshme të partisti. Sepse në qoftë që ai mendon që ka pasur dhe ka një mision, ky do të jetë momenti që duhet ta tregojë. E kuptoj. A do të ishit ju pro koalicioneve edhe me partitë të tjera të Partisë Socialiste? Unë absolutisht. Unë për hatër të ardhmes së këtij vendi, do të isha pro kujdo. Edhe PSD-s për shembull? Absolutisht po. Mm-hmm. E kanë votuar, në qoftë që zgaboj 33.000 vet, janë. Ka marrë 3 mandate po. Ka marrë 3 mandate. 2%. Po. 33.000 vet, janë 33.000 shqiptarë që kanë besuar tek kjo parti. Procesi i numrimit të votave të kandidatëve, si po shkon zonja Kodheli, e keni parë nga afër? Po ecën me ritmet e duhura, po ecën mirë apo ka tek tu ndonjë pakënaqësi që ju vetë kandidatët mund të keni dhe mund të ngrini edhe në media? E kam parë nga afër. Kam ndëjtur gjatë në qendrat e votimit, edhe për të krijuar një ide që e di jo vetëm si shkon, po shikoj, je edhe një garanci kur je prezant. Më lejoni t'ja them. Në fakt un kam qenë në një garanci për të mos patur manipulime për shumë çka, një garanci edhe për të ulur tensionet. Do ti nuk je aty për të ngritur tensionet apo për të hedhur benzinë zjarrit. Je aty për se duket si një luftë brenda llojit tani kjo. Po jo, shikon, un mendoj që nuk ka qenë dhe nuk është, sepse procesi po vazhdon. Nuk është kaq e nevojshme që të gjithë ne të kemi vëzhgus në të gjithë qendrat e votimit, në të gjitha KZAZ-t, në të gjitha tavolinat ku numërohet. Nuk ka sens. Në fakt, nuk e kuptoj pse janë lëshuar kaq shumë bexhe vëzhgusish të gjithë farsoj llojesh për të parë një proces i cili duhet të jetë një proces krejt i qetë, ku partia në gjykimin tim duhet të kishte një përfaqësues. Jo kandidatët, jo individët, se më del dhe të pron një përfaqësues i çdo partie të rritë të shikojë procesin ndërkohë që numërohet. Nga ana tjetër, njerëzve u është bërë qartë që ligji këtë herë është shumë i ashpër dhe do të veprojë mbi të gjithë ata që do të abuzojnë. Dhe besomni, është i ashpër deri në vendime radikale të një niveli që njerëzit nuk e mendojnë sot, mbasi i rrëmben ajo dëshira për të bërë gjën e mirë ndaj kandidatit preferuar, po nuk është kështu. Thënë kjo, ne kemi mundësinë, sepse ligji na e lejon këtë gjë, që të marrim diskun e të gjithë regjistrimeve që janë bërë në çdo qendër votimi, në mënyrë që të mund të çekim, të vëzhgojmë personalisht se çfarë ka ndodhur me këtë gjë, kështu që mund ta bëni këtë edhe gjatë procesit apo në përfundim të tij? Jo, mund ta bëjmë gjatë procesit, sepse ju e keni kërkuar për shembull diskun? Jo, nuk e kam kërkuar. Nuk ju është dashur të shikoni asgjë? Nuk keni pasur dyshime? E shikoj, po dhe sikur të ketë pasur në një çedim të vogël, kjo është e pa nuk ndikon në. Shpresoj shumë që të mos ketë pasur, shpresoj shumë që njerëzit të dinë se çfarë janë duke bërë. Por nuk e shikoj unë, jam e qetë në këtë gjë, nuk e shikoj këtë si një domosdoshmëri. Patjetër që mbase do ta kërkoj që ta kem në dispozicion, por sepse është në të drejtën time që ta kem këtë gjë, por jo me atë ngasjen që duhet të shikojë në çdo qendër votimi, në çdo tavolinë, për çdo flet kush ka votuar dhe kush jo. Kështu që shpresoj shumë që të mos ketë, ka shumë gjurulldi në qendrat e votimit ende, të numërimit. Mm-hmm. Ka shumë njerëz rrin kot, shumë njerëz janë të panevojshëm, unë po të isha do kisha vepruar ndryshe, por gjithsesi për aq kohë sa procesi
i numërimit kandidatëve vazhdon i qetë. Si, leta... si do të kishit vepruar ju ndryshe? Ja, ju a thash, do të kisha lënë një vëzhgus për parti. Nuk është e nevojshme që të gjithë në çdo tavolinë të ketë kandidat, partia në fakt i ka, po ju përfituroni tash janë 13, përsa kandidat, mi fjalë është një situatë pa nevojshme në gjykimin tim. Gjithsesi, numëruesit do të vazhdojnë të bëjnë punën e tyre, edhe shpresoj që ky proces të jetë transparent deri në fund, ashtu siç do duhet në fakt. Unë ju falenderoj shumë që erdhët në studion time të lajmeve për diskutuar këtë situatë. Besoj tani do të riktheheni në terren. Do rikthehem në terren. Faleminderit për mundësinë që më dhatë dhe punë të barë ju uroj. Faleminderit zonja Kodheli, ishte kënaqësi t'ju kisha këtu. Faleminderit dhe suksese në vim.